Shkajkë që hongër një pulë. E se do është edhe një pjeqë ku pi, mu pi dhe i dhe unë, s'ki të vaktë. Ku shumë atash ki të pjetë dhe unë këtash? Qa pi dhe i dhe unë s'je ka dhe? Mirë mëro, ma bacirë mle. Kur shi e ti para? Unë jam vigon, jam mërë të morë një mëzën, kam me shku një ditë. Sa vjetë i po të ti? 15. Po të qifësha pili në nërës? Si mi po të 14? Po në më rëdi jem që shku. Po që fa rëdi për kiti ta qifësha rëdi, këtëm qëri? A ki pëshirë taj cigore daj kura pepina? Nuk e pidoni në pasion me. Qështi nuk e pidoni na? Pikurit mua piti mu dore, a ditë si të zunë në park. E, a bruni a i qatë pojsh! Ja hu, da? E, dhe si për qatë pojsh! Eee... Kupa tjeta? A i një vlozi një dyra. Kua pulla? Ata ka përësit por e rëmblia në telefon. E dhe se ki prua pe? Kua kese? Qishtë të në bë? Qështë kjerit? Ligan. Ligan? O pili në urës, lema ti mu të kusë e ojë a që pili në urës me këtina. I qinë ome këtina që të të jasjes punë, havo. Më së mërat e mu për të të vërtat të të pas kohë kësha kry punë të qifë shanë urë në të. A po bje kesh dire ta qifësha pili në urës i aqes të rritë të tuk, japë shumë i të kërej. Kë me orë të dira këtu e mu mëshit. Pra jerë nuk ko këtu, këtu është bota. Me të mu të besma. E, që legore se me të qinë ome të ty kryje me ta. Jaroni ja, kësheri pu tua. Unë ta shëndrej si këto se me pas koma burë kësheri si këto. Edhe kalzo kush je edhe përshka je orë ti këto të qifë. Nale me ataltim e së më falti. E, ti qirë rëp ta di. Nale ataltim, her ke pi dure. Gokri! Qërë shabë tam. Nale më ti mu qëtu. Me bovec mu bagu qiken. Rëp ka me ti qi. Anive. Atë në urën e zez ka morë me ta shkërdi. Anive. Bovec edhe një herborin zonat e dira. Unë e ma burë ti qi bam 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 edhe kry puna. Vigan! Ta kom vanu pak qiken vish më fonë poshë zotën se kështu ja rëmullu më kjak. Qërë shabë tam. Me bo veq me kaltu në e sa ngrusë rëmë ti qi, arive. Që kësht taj dreqi, papa i qikes. Nëse posori, ti më pjot. A bu? A i tesë ku ka lëpë shmit, ha? Alla, ja këna me rria. Ja këna rëmë.